mëngjesi, u rikthyem në këtë pjesë të emisionit dhe do të flasim për histori suksesi, histori triumfi, histori sakrifice pa diskutim. Dhe siç ka ndodhur shumica e shqiptarëve në emigrim që duhet patjetër që të punonin punë të ndryshme për të mbijetuar, për të marrë një shumë të ardhurash dhe ndoshta për të ndërtuar jetën në Shqipëri ose në vendin ku do punonin. Dhe sigurisht që shumica e shqiptarëve janë drejtuar drejt Greqisë në vitet 90, sepse duket si vendi më i afërt për të punuar, për të emigruar dhe më pas për të ndërtuar familje. Një histori e tillë është edhe Alex Bega, i cili sot gëzon triumfin e tij personal pa diskutim, por triumfin e tij edhe si prind, sepse të dy fëmijët e ti, Iliri dhe Margareta, janë kampion, janë fitues në sportet që ata janë respektivisht. Ilir Bega, kampion bote në taekwondo dhe Margarita Bega, kampione në kickbox. Mirë mëngjesi. Mirë mëngjesi dhe nga nërë, më ndeshë pështesë. Knajsi t'ju kemi në emision. Dhe në fakt, Alex, unë thash pak saj që t'u deshë që t'emigroje dhe më pas që t'shikoje dhe talentin tënd dhe ambicjet e tua edhe pasionin për sportin. Kur jeni nisur ti drejt Greqisë? Sa vjeç ka qenë edhe punët e tua të para, cilat kanë qenë? Si s'ka qenë sporti, besoj. Po, pa tjetër që jo. Unë kam ikur në moshën 16 e gjysmë, jam larguar nga Shqipëria. Si fillim në mblodhën në kamp, për qëndrimi. Pasoj largova me dy shokë, i kem në një fermë, ndenjim aty afro një muaj. Nuk në fund të muajt nuk në paguan fare, po thuaj se fare. Dhe u detyruam të largoheshim, andaj pasoj i kem në ishull, në Rodos. Aty bëm punë të ndryshme faktikisht. Duke filluar që nga Tarës, në Shqipëri ka jemi larguar, kemi jemi kine tjetër në Shqipëri. Po, dhe më pas qëfar të duhet punë të bëje? Po, thaj që kam bërë punë të ndryshme. Në ishull bëm në ndërtim kemi punuar, në lanç, duke larë pjatet në servis. Pastaj... Po nuk ishte ajo që ti kisha ndërruar, apo jo? 16 vjetë që shkon drejt Greqisë, dhe thua që kush e di, çfarë mendoje si ai që i ri? Do punoj, do pasurojmë shpejt, do kem biznesin tim, shpinë time? Normal. Me këto ndërajkim. Po kur ishe vetëm dhe pa përkraje, vështetësit ishin jashtëzakonisht të mëdha, dhe munduam të bëjmë gjithë shka që ishte mundur. Në ligjore, për të e gjithmonë. Po si e gjithë vetën pas taj tek pjesa e sportit? Ishte nga to pasione që ti për te i dy punve, tre punve që duhet të bëje, thej që po shkoj edhe në palesë, po mere me sport, si ka nisur e gjitha? E si fillim fillova si sportist në këtu në lagje në Athin, pasi pas tre vjetës u stabilizova në Athin me punë me dhe shpi. Ishte një palesë aty e afër shpis, e fillova kështu si hobi në fillim. Pasaj me pëlkeu jetë zakonisht shumë si sport dhe pothuaj si se e zdo ditë. E ushtoja me dy orë pothuaj si zdo ditë për veten time. Pastaj si vazhdoj karjera jote? Cilat janë ato që ti quajnë triumfe ose rekorde në karjerën tënde? Triumfi parë ishte që kur kalova me kombëtarin shqiptare. Kështu të kjo foto jam në Irlandë në 2005 dhe ndesha me flamoni shqiptarë. Ishte tjetër kënaqësi të mbash flamurin një gjokë dhe të ndesha shpradeun për rëndër në të ne. Po, janë edhe këtë foto që në shojmë. Përveç krenarisë ndjeve, a u pagove të paktan? Apo dhe ti me këto rezervat që ka çdo sportist? Dhe shpetat e rrugës po të fërës e ishin nga gjepi. Nga gjepi. Po po. Një emigrant që paguan edhe për sukseset. Këte kemi karakteristike, si popull. Është e vështirë që të bësh të mbrosh flamurin e Shqipëris, parësi se mund t'jesh kompetitiv, nuk është se këtu t'a varin shumë.
E po, është, domethënë, një njeri, një sportist që sakrifikon që të përfaqësoj Shqipërinë, jo, të mbajë flamurin dhe pastaj pastaj shtohen moralistët momentin që dikush për të bërë sport, për të zgjedhur karrierën, zgjedh një flamur tjetër, bëhet nami në Shqipëri, tradhtarët e këto. Kur zgjedhet flamurin shqiptar, nuk flet njeri, para si japin, asgjë si japin, edhe kështu pastaj u ngrit hatri, pse zgjedhin fjala vjen atletët apo peshngricit e Shqipërisë zgjedhin një flamur tjetër. Jo. Po Aleksi ka qenë më idealist se sa, se përveç se ka pas dështime të veta për sa i përket zhgënjime më shumë në këtë fushë, ka futur edhe fëmijët. Me shpresa më të mëdha kanë përshtypjen për ardhmën e sportit. Mirë, tani janë vërtet. Patjetër. Tani ti i afute në gjak të lloj sporti apo sapo u bëre baba, vendi i parë që mori fëmijët ishte palestra. Jo, palestrën e kisha u parë se të bësha prind. Aha. Jo, isha bërë prind me djalin faktikisht. Po, me Iliri. 2004 Iliri. Në 2009 kam marrë palestrën time në Athinë. E, në 2005 në u ktheva në Tiranë bëra një provë aty apo te palestër te komunë e Parisit, ndenja një vit e gjysëm me prapësi, 2 vjet. Dhe u ktheva prapë në Athinë pasi nuk prap zhgënjim nga Shqipëria. E, nuk funksionoi. Me jetë funksionon në Athinë, afër është me Tiranën, nuk është një gjë e madhe. Edhe fëmijët janë të dy kampion tani apo jo? Po po. Përveç se ka zgjedhur që të vë emra shqiptar, që është një gjë shumë e bukur, Iliri dhe Margarita, pa diskutim, i kemi të dy. Dhe tani përfitojmë nga rasti që edhe t'ju urojmë se Iliri është kampion i freskët fare, kampion botë. Shumë rime për të dy ju, dhe na tregoni pak e nisim nga Iliri. Këtë lloj eksperiencë Ilir, edhe se sa të ka ndihmuar babi në rrugën tënde. Babi ka ndihmuar shumë. Babi ishte në krahun tim që kur u linda. Më stërviste gjdo dit isha këtu në palestër me papin, na 3-4 orë në dit, me vrap, me ushqime, me të tëra. Më ndimon dhe shumë papi në stërviti. Ilir, si është ta kesh babin trajner? Është i rept? Është qik i rept, e. E, duket, nuk pare ka për zemër qeshit. Të ka penguar fakti që e ke edhe baba, edhe trajner, sepse ndoshta edhe në shpi, ju nuk e bëni do të shkëputje nga palestra në shpi, vazhdojnë njëjtat muhabete, njëjti regjime, ke mbi kokë gjithë kohës, ka ndihmuar apo ka qenë një qik penges për ty? Ka ndihmuar shumë, ka ndihmuar që është dhe baba, se është duhet të jesi disiplinuar dhe në shtëpi dhe këtu, dhe të dëgjosh. Prandaj më ka ndihmuar shumë dhe me shkollën dhe me stërvitjen bashkë. Po këtë fjalimin ta kam mbajtur këtë, po pse nuk punon, unë kam ardhur këtu që i 16 vjeç, që s'kam parë në Greqi. E, mi ka thënë 2-3 herë, po pas të shkollë dhe pa që bëj stërvitjen dhe... Që ti jesh i bindur, do më është njëti fjalim që mbaj gënet e shpia jonë, dhe në këtë Greqinë e bëjmë Shqipëritë, më kaj. Po qesh Margarita se si duket edhe ajo tani e kujtojnë që këtë fjalim ka qenë dhe për zemër. Margarita më duket i qik më shumë me për këtë dhejlur, se i gjerje, apo jo? Po është e vogla të veglit, gjithmonë jam më të përkëdhelu. E më të thua e tani nuk është e vogla e shgoca aty, po. Po mirë më Alex, dakor djalin e futën në këtë lloj sporti, po vajzën, se babalart janë pak nuk shumë protektiv ndaj vajzave. Po dhe vajzat dhe fermat, do më dhene, kanë shumë të nevojshme që t'jenë të afta e këtë vetë mbrohen. Po ajo së është vetëm në fazën e vetë mbrojtje, sepse është kampionë. Pasaj kjo është si ta fillosh, po e filloj pasaj në vështirë të shkëputesh. Pasaj që të të trejë vetë. A ma, sa e bukur, sa e bukur. Dhe Margarit ka qenë që 3 vjeqë në palestër bërë të parë, ti ka mësuar hafat e parë, përveç e grushtat e parë, pa diskutim. Mua bëmë përshtypje që të dy fëmijët kanë zgjedhur disiplinat ndryshme. Margarita taekwondo është kickboxing. Është në kickbox. Është në kickbox. Si fillim taekwondo të dy. Dhe Iliri dhe Margarita. Iliri dodi pari kampion si fillim në taekwondo evropian. Po. Pasaj në kickbox, po ashtu të dy bashkë janë atë në kickbox. Se në palestër ushtrojmë dhe taekwondo dhe kickbox. Kampionati fundit që mori tani që dodi kampion bote është në kickbox, nuk është në taekwondo. Se
keq kuptua ti? Po, janë këto ato që kemi marrë. Sa edhe ndryshojnë edhe gjasë këto disiplina me vesh, nuk është se e kuptojmë shumë dallimin. E ka këtë fitoren e fundit, doli kampion botë. Por që ka qenë edhe kampion e Europe disa herë, edhe pa tjetër kampion edhe në gara që ka qenë në Balkan, mos gaboj apo jo. Ka qenë këto kompeticione që ti ke futur fëmijët, që të dy, Alex? Po, pa tjetër. Me synimin jo vetëm për të qenë pjesëmarrës, rëndësi ka pjesëmarrja. Jo, normal që duhet jenë një nivel që të arrinjë të garojnë. Edhe që të arrinjë të kalonë kombëtare, duhet jenë të parët këtu në kampionatin grek. Ilirë ka arritur shumë herë, po dhe Margarita herën e fundit i bjet për shumë kjo për kampionatin grek, do lirë para dhe kjo në kitë boksë. Unë tani të gjojmë pak Margaritën, thamë unë. Po. Tani Margarita e kuptoj që ke babin afër e kështu me radhë. A është vërtet që ti ndenje se kishe dëshirë apo të mbajtën në palestër? E vërtet është këtë një herë, thosha nuk mundem më. Po, pasaj thosha pse s'mundem. Kur kam edhe babin, edhe vllajin, edhe mamin, mund të shtara të bësh. A jeni gjithë si familje? Po. Me artë për darkë të ju do të vish me skafander. Një sekundë, edhe mami është sportiste? Jo, mami... I supporton pra, mami kujdeset për palestra. Unë po i qaja halin mami tashi, sepse imagino, tre sportist në shpi, ushimi duhet jetë shumë i zgjedhur, duhet jetë dajo shumë korekte me oraret, më duke ca jo për vetën e vetë gatuan veç mas. Gatuan veç dhe veç për ne. Po duke tani që së tërmi 4 të nxjerë. Po 4 të nxjerë, 3 janë me peshk tonë, djetë. Ose me gjokse pullet. Janë gjithmonë në djetë. Një parë për të lardhe, për të kurosë. O, bo. Për post-faktit. Margarita, gjithsesi, unë shofë që ti e kampione tashmë dhe edhe kjo do jetë rruga jote, por... ke ndërmënd edhe jashtë sportit, qa ndre ke? Në sensin që ti vazhdojnë shkollën, fëmijët kam përshtypjen vazhdojnë shkollën për te sportit. E që du ti vazhdojnë shkollën, Marta është në vitin e 7, edhe unë kam barova shkollën si vjetë. Ju e mendoni vetën në një profesion tjetër për te sportit? Si një plan B në jetë? Për vete jo, s'kam plan B, plan A, dhe vazhdoj... Po mund të duash të bësh shumë model, aktor. S'ka plan B fare. S'ka plan B për moment. S'ka plan B për vete. Po Margarita? Pastaj t'vjen një menager dhe t'je planin B. Po Margarita, qa plani ka? Qa t'jete t'jete veç vjeti, veç e sportiste. Doja të bërë në shkollë të mirë kur të rritëm. Po baroj shumë shpejt, po të të qka në intimet në sport, të veta dhej. E, kuto. Margarita shket në ata të dy aty. Jetë gëgja e kufizume, do të thënë, sepse disiplina që e ka numër një. Unë se imaginoj do të si mund tjetë Margarita me Iliri në shpiset. Tani, motra me vlajnë ka gjithmonë ato gëricjet e tyre. Po zakonisht, ne motrat, kur fillon vlajnë zefet i qik, ikimi të qik stepemi. Motra e vogën të siguri. Dërsa Margarita kam përshtypjen që ka grushtin gati. Ti e legjinon dhe shpisi rinjë. Ne sjetë Margarita në shpise i liri. Ashtu, e? Sma e përgëdhe. Po, është për Margarita. Tani... Korti Margarita. Alex, a ke bërë në ndeshje me i liri? Alex, e di jo e pytjen, a ke bërë në ndeshje me i liri? A, tani mundëm të shmagem ati. Se la bjetë autoriteti. Ti jetë të gjitha kontributet me një goditje, me një lëvizje me sa duke t'i lirë. Po, mami, ta një idealiri, dhe më është në kulmin e energjisë.
Faktikisht po, që shumë. Pastaj e ka fillu sportin shumë herët se Aleksi, se në moshën e Ilirit, Aleksi ishte duke punuar. Duke punuar. Ah, duke sakrifikuar që Ilirit bëhet ky që është bërë sot. Do i ndjeki gjithë jetën. Ju falenderojmë shumë, e një familje shumë e bukur. Shumë gratë, sukses. Ju urojmë sukses pa fund. Dhe vetëm fitore. Mirupafshim, gjithësmirë. Mirupafshim. Vetëm pas pak, vjen Eda Zari në studio. Vetëm pas pak.